Gjirokastra vizitohet çdo ditë nga mijëra turist, por për bizneset, vizitat e tyre nuk përkthehen në të ardhurat. Mijëra turist vizitojnë çdo ditë Gjirokastrën. Zona muzeale është ndalesa e parë për të huajt dhe vendasit. Pazari karakteristik për fat keq, ka humbur shumë mjeshtra të artizanit, por ky fluks turistësh, duke se nuk përkthehet njësoj me të ardhurat e artizanve. Ata shprehen se turistët e huaj që vizitojnë këtë qytet nuk janë elitar dhe nuk blejnë dot prodhimet e tyre të veçanta të punuar me dorë pasi kushtojnë. Ata ngrenë shqetësim se po humbet identiteti i pazarit të Gjirokastrës, që dikur ishte plot me prodhime artizanale, e sot një pjesë e madhe pushesin prodhime industriale që mund të gjenden kudo. Numri i vizitorëve në Gjirokastër ka ardhur në rritje, mi po shpenzimet e tyre në dyqanet tona të suvenirëve, ka ardhur në zbritje. E ditur se unë bëj punë artizanale dhe çmimet që kam unë janë më të larta se sa prodhimet industriale, unë dua dhe vizitorë që të jenë një nivel të tillë që ta vlerësojnë punën artizanale. Rrugë duhet ishte komplet rrugë me punim dore, ndërsa kjo rrugë nuk është me punim dore, se te kanë ardhur dhe më ka thënë, ne shikojmë tukin e zërin, nuk shikojmë dorën e Gjirokastrës. Të huaj duan të shohin Gjirokastrën e vjetër, por fatkeqësisht atë i gjejnë shumë pak. Sa po kemi ardhur, më pëlqen pamja që shoh. Do shoh nëse do më pëlqejë diçka këtu. Patjetër që do e blej, por dua një kujtim që lidhet me vetë qytetin. Shumë prej bizneseve në zonën historike janë kthyer në lokale, bare e restorante, duke bërë që edhe vetë huajt, të cilët kanë dëshirë të njohin Gjirokastrën, ta gjejnë veten duke bler e parë të njëjta suvenir si në çdo qytet tjetër. Artizanat e mbetur përpiqen që të mbajnë gjallë traditën, duke trashëguar atë tek fëmijët e tyre.